Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Pas vizitës së fundit në Prishtinë e Beograd, emisari i BE-s Miroslav Lajçak ka paralajmëruar takimet në nivelit të lartë në kuadrat të dialogut Kosovë-Serbi, por ende nuk dihet se kur do të ndodhë një takim mes të dy palëve. Zëdhënësi i qeverisë së Kosovës për Parim Kryeziu ka deklaruar për RTK-n se kryeministri Albin Kurti është i gatshëm për takim, andaj edhe janë në kontakt të vazhdueshëm me Bashkimin Evropian për caktimin e takimit të radhës. Për vërejtjet e BE-s për 2 nga 6 kushtet që kryeministri Kurti ka paraqitur për marrëveshjet e datës 19 prill të vitit 2013, Kryeziu ka deklaruar se për këtë mund të përgjigjet zyra e emisarit Lajçak. Lidhja demokratike e Kosovës ka renditur si që ka quajtur disa nga mashtrimet të mëdha nga ana qeverisë Kurti. Sipas LDK-s, lëvizja vendosje premtonte energji të qëndrueshme dhe të lirë, kurse shton se realiteti është shtrëngtimi 100% i energjisë. Kësaj, LDK thot se lëvizja vendosje ka mashtruar për energji të lirë dhe të qëndrueshme. Po ashtu, partia drejtuar nga Lumira Bdigjiku thot se qeveria nuk e ka asnjë angazhim për të rritur kapacitetet gjeneruese. Ministri i Financave Hekuran Murati ka deklaruar se deri më tani në platformën Superpuna janë regjistruar 1000 punëkërkues. Murati ka ripërsëritur se të gjithë të rinjtë e moshës prej 18 deri në 25 vjeç që janë në kërkim të një vendi pune, kanë mundësinë të regjistrohen dhe të gjejnë një vend pune me pagë të garantuar nga shteti. Ai ka bërë thirrje të bizneset që të përfitojnë nga kjo mundësi dhe të shpallin pozitat e lira përmes platformës Superpuna. Drejtoria për hetimin e trafikimit me narkotik nga policia Kosovës ka realizuar një operacion antidrog në Mitrovicën e Veriut. Gjatë këtij operacioni i koduar me emrin Shpata, i cili u realizua në 3 lokacione, janë zbuluar 3 laborator me bim narkotike, 2 laborator me rreth 1200 bim narkotike, si dhe laboratori i tretë pa bim me pajisje të sofistikuara për kultivim të bimeve narkotike në të. Siç thuhet në raportin policor, deri në këtë fazë janë arrestuar si të dyshuar 2 persona të komunitetit serb. Me motën për UÇK-n të vërtetën dhe drejtësin, shqiptarët që jetojnë në diaspor me datën 1 mars do të protestojnë para selisë gjykate speciale në Hagë. Në ditën e fillimit të gjykimit ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Kresniqit e Recep Selimit do të kërkojnë drejtësi dhe shfaqin mbështetjen e tyre për ishkërët e UÇK-s. Organizatorët e protestës bëjnë thirrje për dalje sa më masive këtë ditë dhe jo vetëm shqiptarë të diasporës, por ftojnë edhe qytetarët të Kosovës që të bashkohen në protestën paqësore. Oficerët e rinj të FSK-s pas 4 muaj shpërfunduan me sukses ushtrimin final të kursit bazik. Këtë ka bërë të ditur Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Mehaj ka deklaruar se kursi bazik për oficer është i përbërë nga 3 faza ku kursantët u testuan në pjesën teorike dhe praktike në modulet e operacioneve 1 dhe operacioneve 2. Mehaj tha se pavarësisht motit të ftohtë dhe sfidave të ndryshme në teren, kandidatët treguan për kushtim maksimal dhe rezultatet të larta në ushtrim. Dëmbëdjet shkurti shënon datën kur në Kosovë ka ndodhur një nga tragjeditë më të mëdha. Si pasoj e rënjës së Ortekut të Borës në vitin 2012 në fshatin Restelis të komunës të Dragashit, vdiqën 10 persona të gjithë të një familjeje. Nga fatkeqësia natyrore u shkatruan 10 shtëpi, ndërsa fatkeqësisë i mbijetoi vetëm Amsera Reka, e cila ishte 7 vjeçe në ato kohë. Sot bën 78 vjet kur për herë të parë u shtyp gazeta në gjuhën shqipe Rilindja, e cila fillimisht ishte e përjavshme. Numri i parë i gazetës u shtyp me datën 12 shkurt të vitit 1945 në Prizren,
ku pas numrit të 60, gazeta fillon të shtypet edhe në Prishtinë. Gazeta së pari shtypej si e përjamshme, nga qershori i vitit 1928 filloi të shtypet 2 herë në javë, kurse nga nëntori i vitit 1958 filloi të dalë si e përditshme. Me datën 5 shtator të vitit 1990 u mbyll nga administrata e pushtuesit serb. Gazeta rifilloi të botohet pas qlirimit të Kosovës në vitin 1999, por për shkak të keq menaxhimit, ajo pas një kohe u mbyll. Turqia e goditur nga tërmeti ka lëshuar një numër të madh urdhër arrestesh për ndërtuesit e banesave pas tërmetit katastrofal të Sahanës, nga i cili numri i viktimave së bashku me Sirin ka shkuar mbi 33.000. Zyrtarët në Turqi kanë lëshuar 113 urdhër arreste në lidhje me standardet e ndërtimit të objekteve në tërmetin e Sahanës. Policia turke ka marrë tashmë në paraburgim të paktën 12 persona duke përfshirë kontraktorët e ndërtimit. Ndërkohë trazirat në Turqinë jugore kanë ndërprerë përpjekjet e shpëtimit në disa vende ku numri i viktimave vazhdon të rritet. Përderisa priten më shumë arrestime, ky veprim nga shumë njerëz shihet si përpjekje e pushtetit për të larguar fajin e përgjithshëm të katastrofës. Për vite, ekspertët paralajmëruan se shumë ndërtesa të reja në Turqi ishin të pasigurta për shkak të korrupsionit endemik dhe politikave të qeverisë. Ato politika lejuan të ashtu quajturat amnisti për kontraktorët, të cilët devijuan rregulloret e ndërtimit në mënyrë që të inkurajonin një bomb ndërtimi duke përfshirë rajonet e prirura nga tërmeti. Mira ndërtesa u shembën gjatë tërmetit duke ngritur pikpyetje nëse ndikimi i fatkeqësisë natyrore u përkeqësua nga dështimet njerëzore. Me zgjedhjet në Prag, e ardhmja e presidentit Erdogan mund të jetë në pikpyetje pasi ai ka kaluar 20 vjet në pushtet. Erdogan ka pranuar mangësitë në përgjigjen e shtetit ndaj katastrofës, por gjatë një vizite në një zonë të fatkeqësisë, ai u duk se fajsoi fatin, ku tha se gjëra të tilla kanë ndodhur gjithmonë. Në ditën e 6 pas rënjes së tërmetit, situata po bëhet edhe më të shpruese. Të shtunën shpëtimtarët gjerman dhe ushtria austriake ndërprejnë operacionet e kërkimit për shkak të përleshjeve mes grupeve të paidentifikuara në provincën Hatay. Siguria pritet të përkeqësohet pasi furnizimet ushqimore paksohen, ka deklaruar një shpëtimtar. Por kërkimet për të mbijetuar kanë rifilluar në mbrojtjen e ushtrisë turke. OKB-ja ka paralajmëruar se më shumë se 800.000 njerëz janë pa ushqim adekuat dhe agjencia e saj ndihmës në teren po paralajmëron se numri përfundimtar i të vdekurve nga tërmeti ka të ngjarë të dyfishohet. Në vendet e goditura nga tërmetet në Turqi, javën e kaluar, kishte edhe shqiptar. Ndonë se ende nuk ka të dhëna zyrtare se sa mund tjetë numri i tyre që humbën jetën në këtë tragedi, drejtues të shoqatave shqiptare që gjindën në qytetin Kahraman Marash, thonë se numri përritet çdo orë. Dhe të lidhemi tani drejt për drejt me Skype me zotin Evren Kaja, drejtori shoqatës shqiptare për kulturë dhe solidaritet, shoqatë kjo e cila po ndihmon në këtë situatë që po i përcjell zonat e goditura nga tërmetet. Zoti Kaja, fillimisht përshëndetje nga Prishtina dhe faleminderit për kohën që ndatë për këtë bisedë me ne. Zoti Kaja, nëse po më dëgjon, ju po vazhdoni të qëndroni në zonat e prekura nga tërmetet që nga momenti kur edhe ndodhen lëkundjet. Sot në ditën e 7 si po paraqitet gjendja? Në rrë shikues për shkak të problemeve teknike, mua nga regjia më bëjmë dije që momentalisht zotin Kaja nuk e kemi në lidhje të drejt për drejt. Sigurisht do të provojmë në mos tani në gjatë këtij edicioni të lajmeve përsëri të lidhemi me zotin Kaja, në mënyrë që të kuptojmë edhe më shumë rreth shqiptarëve në Turqi që realisht janë gjendur në atë kohë kur edhe ka ndodhur dy tërmetet fatkeqe realisht. E ne, sigurisht, do të vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacionet të tjera nga bota. Forcat Ukrainase dhe autoruse po vazhdojnë me luftime të ashpra në rajonin e Donetskut, përderisa inteligjenca britanike thotë se ditët e kaluara kanë qenë periudha më vdekjepruese për ushtrinë ruse që nga fillimi i luftës në Ukrainë.
Forcat ruse janë duke vazhduar sulmet përgjatë linjës së frontit në Donbas, si dhe në rrethinat e Bahmutit dhe Vuhledorit. Përkundër sulmeve të pandalura, Rusia ende nuk ka arritur ndonjë sukses, përderisa njësitet ukrainase deri me tani po arrin të mbajnë pozitat e tyre. Megjithatë, disa raporte prej lindjes së Ukrainës thonë se Rusia, cila gjatë javave të kaluara u bë një numër të madh të armëve dhe ushtarëve të rinj, tani më është në fazat e para të ofanzivës së re. Ndërkohë, inteligjenca britanike ka thënë se ditët e kaluara kanë qenë periudha më vdekjeprurse për forcat ruse që nga fillimi i luftës në Ukrainë. Sipas tyre, që nga fillimi i shkurtit, Rusia ka humbur mesatarisht 824 ushtarë në ditë. Britanikët thonë se ky numër mund të jetë edhe më i lartë, pasi që në numrim janë marrë parasysh vetëm vdekjet që mund të konfirmoheshin. Londra gjithashtu tha se edhe Ukraina është duke psuar humbje të mëdha në njerëz, megjithatë në numra shumë më të vegjël se Rusia. Të nderuar shikues, tani do të provojmë të lidhemi drejt për drejt me zotin Evren Kaja, që është drejtori i Shoqatës Shqiptare për Kulturë dhe Solidaritet. Shoqatë kjo e cila po ndihmon në këtë situatë që po i përcjell zonat e goditura nga tërmetet në fuqi. Zoti Kaja, përshëndetje. Nëse më dëgjon, faleminderit edhe një herë që pranuat jemi bashkë në këtë lidhje të drejt për drejt. Zoti Kaja, ju po vazhdoni të qëndroni në zonat e prekura nga tërmetet që nga momenti kur edhe ndodhen lëkundjet. Sot, në ditën e 7, si po paraqitet gjendja atje? Ses gelmiyor. Unë kam të pamundur si duket të realizoj këtë bisedë me zotin Kaja, sepse nuk e di nëse po arrin të na dëgjoj. Evet, duyuyorum beyefendi. Po. Şimdi durum nasıldır onu anlatabilir misiniz? Bu Kahramanmaraş'a geldik biz. Tanıyorum da Kahramanmaraş. Baya bir kötü durumda. Ve özgendi miyaft erund. Soba yardımında. Ne kemi ardı pırtı ofru var ştufa njerës ve këtu. Ne kem pruse ftof shumë. Apresin atak lazer. Që jetu në shqiptart një katun. 5-6 vetajën. Bura më doğru yönde. Tam. Jele të uthdu ushtash, ma falni mu, se ndima duhet mu kaluar, edhe mu më falni se pak dhon meta, se atu ku i narku më bataniat, pak kalablake, se jon njerëzit ketin dert jon ro. Zoti Kaja, në vendin ku ndodhen e ju, a keni informacione sa shqiptarë kanë humbur jetën nga kjo tragjedi që goditi Turqinë dhe sa të tjerë mund të kenë shpëtuar? Shimdi gittim köyde 50-60 tane kadar kurtulan Arnavut kardeşlerimiz var. Në fshatin ku vizitova janë rreth 60-70 shqiptarë të cilët i kanë shpëtu tërmetit. Qitashti me dyshim, yani düşünerek yani yola çıktığımızda ndërsa 50-60 tane Arnavutumuz vefat etmiş. Ne mendojmë se kanë vdekur rreth po ashtu 50-60 shqiptar. Zoti Kaja, ku janë strehuar ata shqiptar dhe për çka kanë nevojë ata në këto momente? Çka kanë nevojë? Për ushqim në kanë nevojë. Shteti me ushqim hiç nuk bilen. Edhe këtu popli i Turkijës, kejt, sa po mund, po bin me uje, me ushqim, me tonat për bin. Veq për më mzeje, sturfa, edhe batania po duhet minimum, sa po mund. Nuk e di nëse e kemi ende në lidhje me Skype zotin Kaja, por unë po besoj që ai po arrin të më dëgjoj, sepse
Dhe doja t'ja bëj edhe një pyetje. Zoti Kaja, nëse po më dëgjon, ka pasur kritika të shumta për presidentin Erdogan, që ka reaguar me vonesë pas tremetit. Në intervistën e kaluar që e keni dhënë për RTK-n, keni treguar që edhe ju vetë keni përjetuar lëkundjet. Pas sa orësh keni parë ekipet e emergjencës që kanë arritur në vendit ku kishte tërmet? Të nërër shikues, ne po vazhdojmë të kemi realisht probleme teknike dhe nuk e di nëse Zoti Kaja po arin të më dëgjoj, por e patëm në këte lidhje të drejt për drejt në këte edicion të orës 17 të lajmeve për të na informuar më shumë rreth, sigurisht rreth shqiptarëve të cilët janë gjendur në këtë ditë te për të rënda në Turqi dhe edhe nevojat që ata kanë. Ne e falenderojmë Zotin Kaja që ishte bashkë me ne në këtë edicion të lajmeve, duke na informuar më shumë rreth situatës atje dhe shqiptarëve atje. Ne sigurisht do të vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacionet të tjera. Një aeroplan luftarak amerikan sërish ka rrëzuar një objekt fluturues të pa identifikuar, i cili po fluturonte mbi Kanada. Një aeroplan luftarak amerikan F-22 rrëzoi një objekt cilindrik të pa identifikuar fluturues mbi Kanada të shtunën, që është rasti i dytë në pokaq ditë kur Amerika e Veriut u bë skenë e një sage një javore të balonave spionë kineze që tërhoqi vëmendjen globale. Kryeministri i Kanadës, Justin Trudeau, njoftoi fillimisht rrëzimin e së shtunës mbi territorin verior Yukon, duke thënë se forcat kanadeze do të marrin dhe analizojnë rënojat. Dy aeroplan kanadez dhe amerikan u përpoqën të gjurmojnë objektin për të cilin Trudeau thotë se u godit nga një aeroplan luftarak amerikan F-22, duke u bërë objekti i tretë që rrëzohet mbi Amerikën e Veriut në javën e fundit. Trudeau konfirmoi të shtunën se ai dha urdhrin pasi kishte folur me presidentin amerikan Joe Biden. Forcat kanadeze tani do të analizojnë rënojat e objektit, ka shkruar Trudeau në Twitter. Objekti i fundit i paspecifikuar po fluturante mbi Yukonin qendror në lartësi për rreth 12.000 metrash, kur u godit rreth orës 15:41 sipas kohës lokale të së shtunës, ka deklaruar ministrja kanadeze e mbrojtjes Anita Anand. Ajo e përshkroi si të vogël dhe me formë cilindrike objektin, pa dhënë më shumë detaje. Shtëpia e bardhë gjithashtu tha se objekti ishte gjurmuar dhe monitoruar gjatë 24 orëve të fundit. Me kujdes të shtuar dhe me rekomandimin e ushtarakëve të tyre, presidenti Biden dhe kryeministri Trudeau autorizuan rrëzimin e objektit, ka thënë shtëpia e bardhë në një deklarat, duke shtuar se udhëhecit diskutuan rëndësinë e rikuperimit të tij për të përcaktuar më shumë detaje mbi qëllimin dhe origjinën e tij. Por duke dhënë më shumë detaje mbi misionin për rrëzimin e objektit, Departamenti Amerikan i Mbrojtjes konfirmoi se dy aeroplan F-22 u ngritën nga një bazë ushtarake në Anchorage të Alaskës dhe objekti u rrëzua me një raketë AIM-9X. Generali Pat Ryder, që është sekretar për media i Pentagonit, shtoi se FBI do të punoj ngushtë me policinë kanadeze për të mësuar detajet. Ndaras të shtunën, ushtria amerikane gjithashtu ngritja aeroplan luftarak mbi Montana pasi një pjesë e hapësirës aerore u mbyll, por doli të ishte një anomali e radarit dhe nuk u gjet asgjë e pazakont. Shfaqja e objektit të fundit mbi Amerikën e Veriut vjen vetëm një javë pasi një balon e dyshuar kineze u shkatrua gjithashtu nga Shtetet e Bashkuara. Të premte, një tjetër objekt i paspecifikuar u gjurmua dhe u rrëzua mbi Alaskë me urdhër të presidentit Biden. Të nderuar shikues, ishte kjo ato që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim në edicionin e radhës.